Dejjal do të thot gënjeshtër, imitator. Dikush që gënjen për imitimin e tij, që gënjen se kë përfaqëson. Pra, ai vjen dhe thot që është profeti Isa, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, kur të shfaqet për herë të parë. Pasi do dalë Dejjalli, imami Mediu do të dërgoj 10 njerëz, 10 kalorës, që të shkojnë dhe të investigojnë zonën, për të parë nëse lajmi është i vërtet. Dhe profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, ka thënë, i di emrat e tyre, dhe i di emrat e babalarve të tyre, si dhe i di ngjyrat e kuajve të tyre. Ata do t'jenë kalorësit më të mirë të atyre ditve, dhe ata do të shkojnë të shohin që fatkejësia kanë bërritur, që Dejjalli ka ardhur. Kush është ky Dejjall? Një nga shenjat kryesore të kiametit. Dhe kuptojeni që kur shenjat kryesore shfaqen, do të ndjekin njëra tjetrën si ruazat e një varse. Shenjat kryesore janë si ruazat e një varse. Kur një varse këputet, ruazat bien njëra pas tjetrës. Kështu pra, erdhi Dejjalli. Le ta përshkruajmë pak atë. Dejjalli është një burr, është një qenie njerëzore. Profeti Muhammed thot, Dejjalli e ka njërin prej syve të zhdukur, që do me thënë që e ka të fshirë ose të fshehur, të mbuluar. Në ballin e tij shkruhet, kafir, mos besues. Dhe profeti ka thënë që çdo besimtar do të jetë në gjendje ta lexojë atë fjalë, qofshin këto besimtar të lexuar apo analfabet. Dhe njëri sy është i zhdukur ose i fshehur, ndërsa syri tjetër është i dëmtuar. Dhe fjalët e hadithit përshkruajnë se si ky sy është i zvogëluar. Dhe ata zgjedhin të përdorin të njëjtën fjalë që përshkruan rrushin kur thahet në diell dhe bëhet i rrudhur dhe i vogël. Kështu që një sy do të jetë i mbuluar dhe syri tjetër do të jetë i tkurrur si rrushi i tharë. Do të jetë i shtrydhur. Në mes të ballit të tij do të shkruhet kafir. Profeti e përshkroi atë me plok kaçurela dhe me këmbë të harkuara. Ai ecën paksa ndryshe. Ai është i trashë dhe me trup të fortë. Dhe fillesa e tij apo vendi ku ai do të shfaqet në fillim, do të jetë prej zonës së Kur Asan. Kështu që profeti e përshkroi edhe njerëzit që do të vinë me të. Ai përshkruan me fjalët 70,000 hebrejnë e Esafhanit. Dhe kur i përshkruan fytyrat, ngjasojnë me personat nga zonat e Afganistanit dhe Iranit, si disa nga banorët e atijshëm. Profeti thot, ata do të kenë fytyra të sheshta, si mburoja dhe mollza e tyre do të jenë të ngritura, dhe fytyrat e tyre do të jenë të mbushura, dhe ata do të kenë pelerina për rreth vetes. Tani, llogariteni vet. Dhe në momentin e parë që ai shfaqet, do të jetë në tokat arabe, dhe ai do të udhëtoj kudo në përbot. Dhe hadithi thot, asnjë fshat nuk do të lihet pa u vizituar prej tij, dhe fatkeqësia do të ndjek. Profeti thot në një hadith në lidhje me Dejjallin, dëgjoni, nuk ka fatkeqësi më të madhe në faqen e tokës, që nga koha e Adamit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, deri në ditën e Kiametit, sesa fatkeqësia që do të sjelli Dejjalli. Dhe nuk ka pasur asnjë profet më para që të ketë ardhur dhe të mos ketë paralajmëruar njerëzit për Dejjallin. Dhe në një tjetër hadith thuhet, dhe Nuhu, alayhi salam, i paralajmëroi njerëzit e tij për të. Nuhu, që ishte shumë herët në historinë e njerëzimit, që në atë kohë, Nuhu i paralajmëroi njerëzit e tij për këtë fatkeqësi të Dejjallit. Dhe profeti Muhammed thot, të gjithë profetët kanë paralajmëruar njerëzit e tyre për të, dhe unë jam i fundit i profetëve, dhe ju, ndër të fundit prej kombeve, prandaj, ai do të vijë prej jush. Nuk ka rrugë tjetër. Ai do të vijë në kohën tuaj. Nuk ka përjashtim. Do të vijë në kohën tuaj. Dhe më pas ai thot, e në qoftë se ai vjen, dhe unë jam mes jush, unë do ta luftoj për ju. Në qoftë se unë jam këtu dhe ai vjen, ma lini mua, por në qoftë se ai vjen dhe unë nuk jam më këtu, atëherë, unë ju lejuve në duart e Allahut, dhe Allahu do të jetë kujdestari juaj. Në një hadith tjetër, profeti thot, që nga koha e Adamit alayhis salam deri në ditën e Kiametit, nuk ka fatkeqësi më të madhe se ardhja e Dejjallit.
Të parët që do e ndjekin, janë jo muslimanët. Jo muslimanët do e ndjekin dhe do e besojnë se ai është Isa ose Jezusi. Dhe sot, ka jo musliman që e presin të vi profeti e rem. Dejalli do të thotë që është Isa. Ata do t'i kërkojnë që të bëjnë mrekulli dhe ai do të bëj këto mrekulli. Disa prej tyre akoma nuk do të binden, por më pas Dejalli do të thotë, shikoni, se unë jam në fakt Zoti. Dhe të gjithë jo besimtarët ose besimtarët e dobët do ta ndjekë. Dejalli do ta trondisë besimin në themele dhe subhanallah, para se ai të vi, tre vite do ndodhin kështu. Në vitin e parë, Allahu i madhëruar do ta urdhëroj qiellin të mbaj një të tretën e shiut të tij. Kështu që një e treta e shiut nuk do të precipitojë. Në vitin e dytë, dy të treta do të mbahen, ndërsa në vitin e tretë nuk do të bie shi fare. Dhe uria dhe thatësira e kanë goditur mbar njerëzimin që tani. Dhe më pas se vjen ky njeri, që është Dejalli, dhe me të vinë një lum uji dhe një lum zjarri. Dhe ai do të shkojë në një fshat midis njerëzve dhe do të thotë: "A më besoni? Un jam Zoti juaj." Dhe kur ata të besojnë, ai do t'i thotë qiellit: "Shi." Dhe shiu do të vijë. Do t'i thotë tokës: "Prodho." Dhe toka do t'ia prodhim. Ai do të shkojë tek një person dhe do t'i thotë: "Në qoftë se un i sjell prindrit e tu prapë në jetë, a do të besosh që jam Zoti yt?" Dhe kur personi të thotë po, Dejalli do të thotë, ngrihuni, dhe dy demon do të vinë me imazhin e prindërve të tij dhe do t'i thonë personit: "Bir, dëgjoja atë, pasi ai është Zoti yt." A e shikoni se si besimi do të tronditet me themel? Si të mos i besosh syve të tua? Ai do t'i thotë tokës: "Nxirri thesaret e tua." Dhe hadithi shpjegon se floriri, argjendi dhe diamanti do të dali si bleta prej tokës dhe do të ndjekin atë. Do t'jetë kohë e vështirë. Në këtë moment, vetëm besimi i fortë do t'ju shpëtoj. Dhe ai do të shkojë në një tjetër grup njerëzish e do t'u thotë: "Besoni tek unë." Ata do t'i thonë: "Jo." Dhe atëherë ai do të thotë: "Qiell, mbaje ujin tënd. Tokë, ndaloje prodhimin tënd. Dhe thatësira, uria dhe fatkeqësia do t'i godas ata njerëz." Në atë moment është shumë e thjeshtë për të thënë: "Po, besoj." Prandaj, kjo është kaq test kolosal. Dhe atëherë do të jetë një burr që do të jetë në gjendje për të bërë diçka. Profeti thotë që e di se kush do të jetë. Ai do të jetë burri më i mirë në atë ditë. Ai do të vijë duke i paralajmëruar njerëzit: "Ai nuk është Zoti. Ai nuk është Zoti. Ai është Dejalli. Ai është Antikrishti." Dhe njerëzit do t'i përgjigjen: "Çfarë duke thënë për Zotin ton?" Dhe Dejalli do të thotë: "Unë jam Zoti yt, shiko se ç'mund të bëj." Dhe burri do t'i përgjigjet: "Ti je gënjeshtar dhe profeti alej selam na paralajmëroi për ty." Dhe Dejalli do të ketë një sharr dhe do ta pres në dysh. Dhe ai do të hecë midis dy pjesëve të trupit. Por burri do të ngjallet përsëri. Dhe profeti alej selam na tregon se ai do të jetë në gjendje ta bëj këtë vetëm një herë. Por tani, a më beson që jam Zoti yt? Do ta pyes burrin Dejalli dhe burri do t'i thotë: "Tani e besoj edhe më shumë që ti nuk je Zoti, pasi ti nuk mundesh që ta bësh dy herë këtë gjë tek unë." Dhe në të vërtetë, Dejalli nuk mund ta bëjë të njëjtën gjë përsëri. Dhe ai atëherë do ta hedh në zjarrin e tij. Dhe profeti alej selam na tregon që Dejalli do të ketë diçka që ngjason me zjarrin dhe diçka që ngjason me ujin. Por do të jetë një iluzion, pasi në fakt, zjarri i tij është ujë, dhe uji i tij do të jetë zjarr. Shkoni për të pirë tek zjarri i tij dhe shikojeni vetë. Dhe ky burr do të zhduket. Dhe profeti e përshkruan si njeriu më të mirë të atyre ditëve, dhe ai do të jetë një njeri i vërtet. Ai që u mundua të thërras njerëzit larg prej adhurimit të Dejallit. Dhe Dejalli do të rrijë duke u endur në përtok për 40 ditë. Dita e parë do t'jetë e gjatë sa një vit. Dhe po të shikoni tek sahabët e profetit alej selam kur ai tha: "Një ditë sa një vit." Shqetësimi i tyre ishte: "Në qoftë se do të flinin për 6 muaj dhe se si do t'i bënin lutjet e namazit?" Ata pyetën: "Si do të lutemi? A do të lutemi 5 herë në një vit apo?" Dhe profeti alej selam thotë: "Ai do të përsëris ditët. Prandaj dita e parë do t'jetë si një vit. Dita e dytë sa një muaj. Dita e tretë sa një javë,
dita e katërt e në vazhdim do të jenë sa ditët normale. Ai do të udhtojë përmes çdo qyteti dhe fshati, përveç dy vendeve, Mekka dhe Medina. Allahu i ka mbrojtur këto qytete me engjëj. Ai do të vijë drejt Medinës, nga pas Uhudit, dhe do të ngjitet në majtë të Kodrës me njerëzit e tij dhe do t'i thotë: "A e shihni atë pallat të bardhë të Ahmedit? Subhanallah. Kur shikoni foto e xhamisë të profetit nga një distancë e tillë, në të vërtetë duket si pallati i bardhë, që është pallati i Ahmedit." Dhe Dejjali do të zbresë në Kodrën, duke ardhur në drejtim të tij, dhe engjëjt e përzejnë tutje, kështu që ai kthehet në anën tjetër. Dhe keni parasysh që besimi është aty, dhe Dejjali ka mbërritur. Një njeri e ka takuar Dejjalin, ai e ka parë me sytë e tij. Për më shumë, le të ndjekim ngjarjen. Tamem el-Dari ishte një nga shoqëruesit e profetit. Ai ishte një krishter që u kthye në musliman, dhe ai kishte një eksperiencë jashtëzakonshme. Tamem el-Dari shkoi tek profeti dhe i tregoi një histori. O i dërguar, unë isha në një anije, dhe oqeani filloi duke u egërsuar, dhe aty ishin edhe 30 njerëz të tjerë me mua. Dhe dalgët na përplaseshin nga kolona në kolon për një muaj të tërë. Përplaseshim dalg pas dalge. Dhe pas një muaji, dalgët u qetësuan dhe ne mbërritëm pranë një ishulli. Dhe ne ndaluam anijen aty pranë dhe shkuam me bark në ishull. Dhe në atë ishull ne pam një krijesë, më të çuditshme që kemi parë ndonjëherë. E mbuluar me qime të gjata aq shumë saqë nuk kuptohej pjesa e parme nga ajo e pasme. Dhe ata e shikojnë atë krijesë dhe imagjinojeni pak të shkretat njerëz. Pas një muaji të tërë me marrje mendsh nga deti, gjen një vend pushimi që kishte një krijesë të tillë. Prandaj ata pyetën: "Çfarë je ti, o krijesë?" Dhe krijesa i përgjigjet: "Un jam Xhasasa." Dhe në atë moment ata hezitojnë të afrohen dhe thonë: "Ai duket si djallë." Por atëherë Xhasasa i thotë: "Është dikush në atë vend, i cili me zor pret ju takoi, kështu që shkoni tek ai." Dhe ata thonë se kur Bisha i tregoi për këtë burr, ne u largua me njëherë nga Bisha duke menduar se ishte gjind, demon ose diçka e tillë, dhe shkua me njëherë te ky njeriu që na priste. Ne hym në këtë kasolle që ishte ndërtuar për adhurim, dhe aty pam një burr që ishte njeriu më trupmadh që kemi parë ndonjëherë. Dhe ai ishte kaq i ashpër në trupin e tij dhe tiparet e tij. Krahët e tij ishin lidhur rreth qafës së tij me zinxhir, dhe koka dhe krahët e tij ishin gjithashtu të lidhura së bashku me këmbët e tij. Pra, ishte i lidhur shumë mirë. Ai nuk mund të lëviste as këmbët as duart dhe ne i thamë: "Çfarë je ti?" Dhe ai u përgjigj: "Ju mund të më lëndoni mua, pasi unë jam në nxinxhir. Prandaj është e drejta ime për t'ju pyetur juve se kush jeni, i pari që të sigurohem që jam i sigurt." Dhe ata thanë: "Shumë mirë, ne jemi burra nga Arabia. Ne ishim në anijen tonë dhe u goditëm nga një stuhi, derisa humbëm dhe erdhëm në këtë ishull. Ne erdhëm në ishull dhe pam këtë krijesë që na u afrua dhe që ishte mbuluar me flokë të gjata. Dhe kur e pyetëm se kush ishte, na tha që ishte pasuesi i lajmeve dhe na referoi tek ju." Më vonë, ata tregojnë se si u trëmbën nga ky burr dhe se si ata nuk ndiheshin të sigurt pranë tij. Por gjithsesi, burri i thot atyre: "Më flisni pak për pemët e palmave të Bajsan." Bajsan është një qytet në Jordani. Dhe ai donte të dinte nëse kishte shumë palma të mbjella atje apo jo. Dhe burrat përgjigjen: "Çfarë do të dish në fakt për pemët në Bajsan, në Jordani?" Dhe burri misterios i thot: "A ka shumë pema atje? Dhe janë të mbushura me fruta akoma apo jo?" Dhe ata i përgjigjen: "Po, është plot me palma dhe plot me fruta, më shumë se në çdo vend tjetër që ne njohim." Dhe burri i thot: "Së shpejti ato pemë dhe frutat e tyre do të bëhen të ralla, nuk do t'japin më frute." Sot në fakt në Jordani, urmat e palmave janë të ralla tani. Dikur në histori kishte me tepric. Dhe më pas burri me zinxhiri thot: "Më thoni pak për Buahira Tabariha, që është afër me Asha Sham." Dhe ata i thonë: "Çfarë do të dish për të?" Dhe burri pyet: "A ka ujë në të?" Dhe ata i thonë: "Po, ka plot ujë." Dhe burri ja kthen: "Së shpejti, i gjithaj ujë nuk do të jetë më aty, nuk do të ekzistojë më." Dhe në të vërtetë sot, uji është avulluar më shumë se dikur. Më pas ai pyet ata: "Më thoni për burimin Zekar." Dhe burimi Zekar
është diku afër Jeruzalemit në Bajtul Majdis. Pothuajse një udhtim 3 ditor në qofse e bën në këmb nga Jeruzalemi. Dhe ata ja kthejnë: "Çfarë do të dish në lidhje me këtë burim?" Dhe burri I pyet: "Pra, a ka një burim ujë të madh nga ku rrjedh një lum dhe a mbjellin njerëzit shumë bim rreth tij?" Dhe burrat I përgjigjen: "Po, ka shumë ujë dhe njerëzit përreth mbjellin shumë." Më pas burri me zinxhir thotë: "Më thoni për profetin e pashkruar, më thoni për Muhamedin. A ka ardhur dhe si është situata me të?" Dhe burrat I përgjigjen: "Po, ka ardhur në Meka dhe tani jeton në Jetrib, në Medinë." Dhe burri vazhdon të pyes: "A kanë luftuar njerëzit e tij akoma?" "Po," than ata. "Dhe çfarë bëri ai?" ja kthen burri. "U largua nga njerëzit e tij," u përgjigjen ata. "Por ai shkoi tek një qytet tjetër arab, të quajtur Jetrib, dhe ata ju bindën atij." Dhe burri I thotë: "Në të vërtetë ka ndodhur kjo?" "Po," ja kthejnë ata. Dhe burri thotë: "Kujdes, është mirë për ata njerëz që I binden atij, që të vazhdojnë të binden atij. Ai suporton profetin kur thot ashtu, por tani do t'ju tregoj për veten time. Unë jam Dejjali. Së shpejti do të më jepet leje që të dal prej këtu. Unë do të lirohem dhe unë do të udhtoj përmes botës nga cepi në cep, pa lënë asnjë qytet apo fshat pas. Dhe unë do ta përshkoj për 40 ditë. Një ditë sa një vit, e kështu me radhë. Dhe do të shkoj në çdo qytet përveç Mekës dhe Taiba." Dhe ndërkohë që po tregoj kjo histori, profeti Muhammed alayhis salam goditi me dorë mimbarin dhe tha: "Taiba, Taiba. Kjo është Taiba. Medina është Taiba." Dhe Dejjali thotë: "Të dyja ato janë të ndaluara për mua që të hyj. Tani kur ne themi që ai hyn, ne duam të themi që ai pushton, I zotron." Dhe ai thotë: "Sa herë të tentoj që ti marr njërën prej tyre, një ëngjël do të rrië roje me një shpatë duke më ndaluar që të vazhdoj në Mekë apo Medinë." Dhe ai tha: "E tani, midis dy maleve dhe çdo rrugë që të çon në Mekë apo Medinë, do të shohësh engjëj që I ruajnë, e në të vërtet, do të ketë engjëj duke I ruajtur ato, por ne nuk do të mund t'i shikojmë." I dërguari alayhis salam na ka këshilluar që ne të shkojmë atje në qofse mundemi, e në qofse shikojmë Dejjalin duke ardhur, duhet të shkojmë në anën tjetër, pasi nuk mund ta luftojmë dot atë. Në një tjetër hadith, përshkruhet se si do të lirohet ai, subhanallah, Ibn Omar bezdisi një person, I cili në kohën e profetit konsideroi se mund të ishte Dejjali, dhe ai e thot këtë histori tek Hafsa, e cila ishte motra e tij dhe gruaja e të dërguarit, dhe ai thot: "E mërzita aq shumë, sa që e pash duke u tymosur, si kur trupi I ti ishte gati të shpërthente. E keni parasysh kur jeme nerva dhe skuqesh dhe fryesh?" Dhe Hafsa ja kthen: "O djali Umarit, a nuk e di që ai do të lirohet gjatë një momenti zemrimi? Pra, Dejjali do t'i natoset shumë në një mënyra një tjetër, dhe ai do të shkull zinxhirët e ti, dhe pastaj ai do të lirohet. E pastaj, ai do t'ecë në përbot deri sa të vijë." E ndërkohë muslimanët janë në lidershipin e imam Mediut dhe kuptojeni që ata nuk e kanë kapacitetin për të tejkaluar këtë sfidë. Pra muslimanët janë gjithmonë një hapër para, derisa në një moment ata do të rrethohen. Në një rëfim thotë, në një vrim në bazën e malit Tur, ata janë aty dhe ata janë të rrethuar dhe Dejjali dhe ushtria e tij do të jetë jashtë. Dhe ky rrethim zgjat dhe ndërkohë që muslimanët janë në rrethim kundrejt Dejjalit, frika është e papërshkrueshme. Burra do të lidhin nënat, gratë dhe motrat e tyre nga frika se mos ato do të vrapojnë drejt Dejjalit dhe do të bëhen viktime e tij. Edhe në Medinë, kur të bëj kamp jashtë Medinës, tre tërmete do të godasin qytetin. Çdo njeri do të mendojë: "O Zoti më," dhe do dalim nga qyteti. Dhe profeti thotë: "Allahu do të pastrojë qytetin nga hipokritët, dhe vetëm besimtarët e përtejt do të mbesin." Tani Dejjali do të vijë pas Bajthul Majdis, dhe imami është aty, dhe muslimanët janë aty, dhe ata do të mundohen të bëjnë rezistencë. Dhe në këtë pikë, kur ata janë duke rezistuar, Allahu I madhëruar do t'i dërgoj atyre zgjidhje, dhe zgjidhja për Dejjalin është Isai ose Jezusi. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë:
Isa, i biri Maris, do të zbres. Si do të zbres ajo i dërguar, pyesin shoqëruesit. Dora e tij do të jetë në krahët e dy engjëjve. Ai do të mbulohet me dy rob, ku të dyja do të jenë me nuancë të verdhë dhe bezh. Ku do të jetë kjo i dërguar? Gjitur me minaren e bardhë, në anën lindore të Damaskut. Dhe subhanallah, në derën lindore të Damaskut ka një minare të bardhë. Dhe pastaj është edhe një tjetër në xhamin e Omavit. Të dyja kanë minare të bardha. Ata nuk ekzistonin në kohën e të dërguarit. Por tani ata janë aty, pra Isa do zbres në atë vënd dhe i do të nise drejt Bajthul, Majdis, ose drejt Malit Tur. Dhe Adithi thot, muslimanët në këtë kohë janë duke menduar çfarë të bëjnë dhe ata do të bije në një konsensus dhe dëgjoni me kujdes. Nuk mund të rrim këtu për gjithmonë, thonë ata. Le të dalim dhe t'i takojmë ata ball për ball. Dhe ata e marrin të bendim gjatë natës dhe thonë, nesër do të hapim dy erdh dhe do t'i luftojmë ball për ball. Dhe vjen sabahu dhe jepet ezani dhe përgatiten rreshtat dhe pastaj, subhanallah, zona aty bëhet errësirë. Dhe Adithi i përshkruan, aq errët, sa që një njeri nuk sheh dot dorën e tij. Dhe kur drita kthehet përsëri ata shikojnë Isa alayhis salam duke qëndruar midis tyre. Dhe profeti alayhis salam thot: "Ai do të ul kokën e tij dhe do të duket lagështinë atë." Por në fakt nuk është lagur. Dhe kur ta ngrej kokën, rruaza do të bien nga koka e tij si ujë dhe si perla do të shpërndahen. Dhe ai do të vijë tek Sabahu dhe profeti alayhis salam tregon: "Si do të jetë situata jote kur Isa i biri Maris të vi midis jush. Dhe kur imami juaj është mes jush, imami është aty, Isa alayhis salam, si do tjetë situata juaj?" Dhe më dëgjoni tani, ezani jepet dhe shikohet që Isa alayhis salam ka ardhur dhe dikush thot: "Eja, na udhëzo në lutje." Pra në një rëfim, profeti Muhammed thot: "Isa, do të vendos duart e ti në supet e ti dhe do të thot: Ky është nderi që Allahu i ka dhënë këtij kombi. Ju do të udhëhiqni njëri tjetrin, prandaj qëndroni në pozicionet tuaja." Kur Isa ose Jezusi zbret në tokë ai thot: "Hapini dy erët, dhe dy erët do të hapen." Dhe kur Dexhalli sheh Isain nga larg, pra kur Mesia fallco shikon Mesin e vërtet, në hadith thuhet se ai fillon të shkrihet si kripa në ujë, dhe ai vrapon, dhe Isa e ndjek nga pas duke thënë: "Është shkruar që unë do të godas një herë. Do të godas një herë dhe kjo do të ndodhë." Dhe ai e kap atë në Palestinë. Dhe në një shkrim thuhet me shtiz dhe në një tjetër thuhet shpat. Isa i do ta godas dhe do ta tregoj gjakun e Dexhallit në armën e tij. Dhe hadithi thot: "Në qoftë se Isa nuk do ta godiste me armë, atëherë Dexhalli do të shkrihej derisa të vdiste." Dhe më pas i thot njerëzve: "A mundet që një zot të vdes? Ja të ke keni, unë e vrava atë." Sepse në qofë se do të alinte të shkrihe nga prezenca e ti, njerëzit do të mendonin: "Zotë yn, u largua." Prandaj ai e vret për t'i treguar që ai nuk ishte zoti. Dhe kështu Dexhalli dhe beteja kundër Dexhallit do të përfundoj, dhe muslimanët do të kenë kaluar një test kolosal, dhe Isa do të vijë tek ta duke i pastruar fytyrat nga mëshirat e dashamirësia, dhe t'u jap lajmin e mirë: "Ky është vendi juaj në parajs." Dhe ndërkohë që Dexhalli dhe fatkeqësia e tij i kanë mbaruar, Allahu do ta informojë Isain duke i thënë: "O Isa, një tjetër krijese imja është gati për të dalë në tokë dhe nuk ka fuqi mbi të që ti ndaloj apo ti bëj ball atyre. A e dini kush është kjo krijesë?" Shënim: daljen e Dexhallit e di vetëm krijuesi i botrave, askush tjetër. Dalja e Dexhallit shoqërohet me shenja të mëdha që në ditët e sotme nuk janë prezente. Ky dokumentar shërben që të na rritet besimi, të na forcohet zemra dhe të mësojmë më shumë. Qëllimi i këtij dokumentari nuk është as frika as paniku. Duhet mësuar e vërteta. Dhe kjo është e vërteta që na ka treguar i dërguari Allahut Muhamedi, paqja dhe mëshira e krijuesit qofshin mbi të.